ndërko në i vazhdojme të tjera informacione. Sot shënohet 8 marsi dita ndërkëmtare e gruas. Kjo dit përkujton lëvizjen për të drejtat e grave. Dërsa respektimi pari ditës së grave u mbajt më 28 shkurt në vitin 1909 në New York. 8 marsi u sugjerua nga konferenca ndërkëmtare e grave e vitit 1910 për të bërë një ditë ndërkëmtare e grave. Pasi gratë morën të drejtën e votës në Rusinë Sovjetike, më 1917, më 8 mars u bë një fest kombëtare atje. Dita u mbizotrua kryesisht nga lëvizja socialiste dhe vendet komuniste, derisa u miratua në vitin 1975 nga Kombet e Bashkuara. 8 mars i njihet si dita e grave në të gjithë botën. Madje në shtete të ndryshme, kjo ditë festohet si fest kombëtare. Kjo ditë shërben jo vetëm për bashkimin e grave pa dallim feje, race, kulturë, gjuhe, por edhe për të kujtuar përpjekjet për barazi, paqe, drejtësi dhe ndërtim në gati 9 dekada. Përndër të kësaj ditë, në Kosovë do të ketë aktivitete të shumta.